Do t'jap një lajm, shqiptarët nuk po martohen për shkak të luftës në Ukrainë. Të duket nuk po martohen. Po ja të them, vetëm po bëjnë dasmat. Nuk po bëjnë dasmat. Okay, nuk po bëjnë dasmat. Jo më lart se dje, një kameraman, kam mik edhe shok dhe bashkëpunëtor prej më shumë se 10 vjetësh, tha Eriona nuk ka ndodhur kur në asnjë vitimin që të mos kem prenotime mars-prill, që në mars fillojnë, mars-prill, maj janë prenotimet për dasmat, që zakonisht janë periudhën e verës. As edhe një prenotim, tha. As edhe një prenotim nuk ka ndodhur kur, tha. Kam kaq vite që punoj. As për sete fotografike, se ndryshoj modeli, për shkak të pandemisë, ndryshoj modeli dasmëve. Është frikë dhe pasiguri çfarë do të ndodhë, krizë ekonomike, po e po, se sa të mendojmë për dasmën, thonë ata, ti kemi 5 lekë se nuk i dihet çfarë do ndodhë, do krijojmë këtë familje, po ku do shkojmë? Kështu që më mirë s'po martohemi, domethënë s'po martohemi në kuptimin s'po bëjmë dasmën. S'po bëjmë dasmën. Domethënë e kupton çfarë impakti i frikshëm? Apo domethënë se janë gjëra shumë konkrete me njerëz të cilët ne i takojmë apo i prekim për ditë. Një nga zonjat e dyqaneve që sepse dihet ne moderatorët duhet edhe të vishemi, marrim veshje nga më të ndryshmet, Eriona nuk lëviz asgjë tha. Një krizë të mërshme tha. Domethënë si asnjëherë. Hiq përjashto periudhën e pandemisë që u mbyll çdo gjë.